Jemi rikthyer në miqtë dashur dhe sigurisht do të bëhemi gati për të mirëpritur të ftuarit tan në këtë mëngjes. Për këtë çështje sigurisht do të kemi pak edhe ca diskutime të vogla protokollesh, por le të mirëpresim të pashmangshmin Erion Dashur, cili do i them edhe diçka. Është kolegu Marion Gorica dhe sigurisht zoti Gazmend Koduzi nga Departamenti i Shëndetësisë pranë Partisë Demokratike. Mirëmëngjes të treve. Mirëmëngjesit, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Unë kam një pyetje në fakt për të tre, por veçanërisht për doktorat. A jemi në një mendje që kjo pandemi i nda u gjërat me thik, kush është i pasur dhe kush është i varfër? E pam se kush ka parat më njanë për të në Shqipëri, po ju besoj dhe në bot. E pam se kush i ka pasur parat më njanë, kryesisht klasa politike, ajo e biznesit, edhe lideret fetarë së fundi, fluturuan drejt Turqisë dhe Italisë për të kuruar ndërsa ne të tjerët jemi këtu? Jemi në një mendje në pikë? Absolutisht, më nëse do të flasi doktor Dasho paras me që kemi nga jashtë nga largë. Pa tjetër. Doktor Dasho, atëre fjala për ju. Faleminderit, përshëndetje, dy kolegëve të nderuar. Unë mendoj se pandemia, ashtu si kurse gjithë zhvillimi në këto 7 vitet e fundit i shëndetësisë tonë, ka të reguar se çfarë pabarazie krijuam ne në mënyrën se si ofrojmë shëndetin. Ajo që e bën edhe më evidente është mënyra se si administrata që na qeverisë për momentin erdhi në pushtet, pra duke premtuar shëndetësin falas. Jam i bindur që dhe kolegët që përfaqësojnë opozitën, si kolegu Koduzi, nuk kishim çfarë të thoshim në atë kohë. Të gjithë kemi thënë shkyrë që vjen një administratë me mendimin që shëndetësia do të filloj të vendoset në baza dhe do të ofrohet falas për qytetarët. Praktikisht 7 vite treguan falsitetin e këtij premtimi dhe treguan dhe kjo pandemi nxori edhe më hapur se në fakt u krijua një polarizim ekstrem ku as autorët e këtij sistemi shëndetësor nuk kanë objektiv. Një çështje thoja relativisht të lehtë tashmë, nuk flasim më për marsin edhe për prillin, atëherë kur epidemia ishte e panjohur dhe atëherë kur kishim vdekjet jashtëzakonshme edhe në spitalet prestigjioze të Amerikës Veriut apo të Europës Perëndimore. Tani flasim për tetorin, për nëntorin, ku megjithëse vendet europiane kanë nga 40, nga 30, nga 20 mijë të infektuar, numri vdekjeve është shumë i ulët se në mars. Pra tregon që tashmë është kuptuar se si trajtohet kjo epidemi dhe ku trajtohet me masa fare të lehta, trajtohet më tepër me masa organizative se sa me teknologji të avancuar. Unë para disa ditësh fola me një mendim që sa po ishte kthyer nga Turqia dhe realisht e vetmja gjë ekstra që sistemi shëndetësor turk i ofron pacientëve të vet është komforti dhe zbatimi rigoroz i protokolleve. Ajo që nuk ndodh në sistemin shëndetësor shqiptar dhe ajo që tregon se sa sistem të dobët kemi krijuar në këto vite dhe se çfarë cilësie të ulët kujdesi i ofrojmë qytetarëve shqiptar. Në qartë. Zoti Konduzi? Jam bashkohem me atë që tha kolegu Dasho. Kjo situatë pandemie botërore apo epidemie brenda Shqipërisë, ta them në kështu figurative, i nxori petët lakrorit të shëndetësisë falas në Shqipëri. Mas 7 vjetësh që kemi shkatrim ekonomik, më në fund njerëzit kanë me sytë e tyre dhe fatkeqësisht e ndjenë në kurrizën e tyre me humbjen e familjeve të tyre, prallën e shëndetësisë falas dhe domthonë derexhen në të cilën është katandisur shëndetësia jonë. Këtë e themi fare kollaj, fare let, po kemi parasysh që nga Eurostati vjetë doli që shqiptarët harxojnë 58% të lekëve nga xhepi për shëndetin e tyre. Janë 13.7% e familjeve shqiptare që kanë shpenzime katastrofike për shëndetin nga buxheti. Janë varfëruar më tepër. Janë varfëruar më shumë duke patur parasysh që familjet shqiptare janë familjet më të varfra në Ballkan. Ne harxojmë 9500 PPP quhet purchase power parity, është një njësi mase siç është dollari, euro të gjithë me radhë, për të sjellë të gjitha shpenzimet në një njësi, është ky njësi PPP dhe shqiptarët harxojnë më pak nga të gjithë 9500. Pra, jemi të varfër, varfërojmë më shumë nga ana e shëndetësisë. Tani ta kuptojmë pak po zoti Gëduzi. Edhe nga ana e buxhetit që i jepet shëndetësisë, Shqipëria është prapë fund në rajon me 2.8% të GDP-s që shpenzon në rajon. Pra, të gjithë këto tregues nxorën në një herë varfërinë e sistemit shëndetësor, derexhen e cilën është sistemi shëndetësor, dhe arsyen pse shumë shqiptar zgjedhin
dhe ikin jashtë, me lejon të japin shifër. Mm-hmm. Deri në 31 tetor, nga 1 shtator, 31 tetor kanë ikur 117 chartera për Turqi dhe në Evropë. Kë janë diku rreth 1 milion e gjysë euro, vetëm chartera. Vetëm avioni. Vetëm avioni që shkon domethënë avion sanitar nga Shqipëria në Turqi apo edhe jashtë. 117 nga 1 shtator deri në 31 tetor në periudhën e 2 muajve. Nuk po llogarisim edhe kostot e tjera. Imagjino sa mund të jenë edhe kostot e tjera. Ju përmendët 17.000 euro kostat trajtimit të një personi që me sa di unë është një gjendje lehtë, po gjendjet e rëndura kanë shkuar deri 1500 euro, 2000 euro nata në spital. Duke qëndruar më shumë, pra mund të shkojë deri në 35.000 euro, 40.000 euro. Rasteve të tilla. Kalojmë te zoti Gorica, nëse më lejoni, zoti Koduzi, që po, pa diskutim. Se kemi për rastin konkret, ju keni babain zoti Gorica dhe të shkuara për të. Po, dashur koleg, prej disa muajsh tashmë ne e dim që gjithë globi po përballet me një fenomen të tillë ku pa diskutim duhet të përmend faktin që edhe Shqipërinë e jetit pa përgatitur lidhje me situatë e cila nuk mendohesh më parë. Unë prej disa muajsh e kam ndjekur si gazetar këtë situatë, por vetëm prej disa javësh po e përjetoj vetë familjen time. Janë sot diku në 22 ditë totale që familja ime është bërë pjesë e shprekur nga koronavirusi. Mm-hmm. Aktualisht, unë jam këtër në Shqipëri, mbrëmjen e djeshme, pas 11 ditë është terapi intensive të timatin në Stambol. Dhe normalisht pas një diferencë ndryshe në lidhje me trajtimin e... Në të shkuptim, ma përshkruani pak për një qytetar shqiptar që nuk e ka mundësin, luksin apo hallin që ta përjetoj shëndetësin jo falas turke. Ajo, kur vjen puna për balë shëndetit, askush nuk e she në lidhje me qështje luksi apo të shka tjetë. Do ma lejosh një dëryret vogël? Po. Është pikërisht kjo logjik që ti përmendë, pra kur vjen puna te shëndeti askush nuk sheh më nga xhepi ajo që po i varfëron shqiptarët. Ajo që i bën ata të jenë viktima të vjedhjes, se të gjithë kanë ardhur shëndeti dhe pastaj janë terren i lirshëm për të vjedhur. Vazhdo, lutem, do të kërkoj ndjes. Prej disa kohësh ne shohim në media, në rrjetet sociale një situatë e pakëndshme që na serviren mënyrën e trajtimit që bëhet për një numër të konsiderueshëm pacientësh dhe normalisht përball një fenomeni të tillë të gjithë stopohemi për të parë rrugë alternative apo mënyrë më të mirë të mundshme për të siguruar edhe për të garantuar jetën e gjithë secilit prej nesh. Unë kur nisa babain tim drejt Turqisë e kam marrë si vendim i vetëm lidhje me atë çfarë më thanë mjekët, për sa kohë i duhej një trajtim spitalor në një regjim të tillë. Normalisht vendosa duke parë se çfarë ndodhte realisht, vendosa të zgjidha një rrugë alternative siç ishte ajo udhëtimi drejt një vendi tjetër që besoj që është normal. A ishte i shtruar këtu? Jo, nuk ishte i shtruar. Pra nga shtëpia drejt në Turqi. Kam ndetur 9 ditë me kurim në shtëpi, dhe përgjatë kësaj periudhe normalisht që virusi filloi të agravojë dhe ky është një problematikë që cilën unë kam diskutuar dhe me mjek turqë atje gjatë orareve të takimeve që kam pasur me ta. Është problemi tha që jo shumica por pothuajse të gjithë qytetarët shqiptarë që na kanë ardhur janë persona që trajtojnë shtëpi dhe vinë në gjendje të tillë dhe kritike në Stamboll. Normalisht mund të them që edhe ata nuk mund të bëjnë magji lidhje me ata që me pacientët që i shkojnë, ndaj edhe situata të tilla kishin shpesh herën sy tyre. Mund të them gjithashtu që dhe në Turqi, jo çdo rast në shkon me sukses kurimi. Një pyetje, a mund të na thoni nëse e keni të mundur gjithmonë sa ju kushtoi i gjithë udhtimi dhe kurimi në Turqi? Deri në këtë moment. Doja të qëndroja pak i distancuar lidhje me çështjen e vlerave, por mund të përmend faktet të cilat shumë mirë mund të njësohen në definitare. Siç e përmend edhe në kronikat tuaja, është thjesht duke filluar që me udhëtimin me ambulancë nga shtëpia në aeroport, që do të ishte me ambulancë pacientit të transmetohej drejt charterit dhe pastaj kosto nga charteri e charterit nga Tirana në Stamboll dhe më pas drejt spitalor që ndiqet atje, e cila ka kosto veçmas në lidhje me gjendjen në cilën ndodhet pacienti, por kam parë që atje paguan dhe medikamente shtesë në lidhje me ato çfarë do i duan pacientit gjatë kurimit të tarifës aktuara, por përgjatë këtyre ditëve qëndrimi atje, kuptova që çmimet e charterit ndryshon dita ditës. Kjo
prej interesit madh. Është një kërkesë sigurisht, siç ndodh në çdo lloj biznesi, kur ka kërkesa, arritet edhe çmimi, kjo është normale. Dgjoj, një pyetje të fundit para se të kalojmë te kolegët, te mjekët që janë kolegë me njëri tjetrin, se ne jemi kolegë bashkë. A mund të na thuash diçka për protokollin e kurimit, a kishte lidhje me ato që po qarkullojnë rëndom nëpër Shqipëri? Diçka që më bën përshtypje realisht ishte mënyra e analizimit të çdo pacienti. Atje ndiqen një protokoll i tillë çdo 2 ditë pacientit i kryeshin analizat për të parë situatën e agravimin e virusit, gjithashtu dhe skanera në javë, por edhe medikamentet të cilat përdoreshin. Fatkeqësisht nuk e di të gjithë protokollin e medikamenteve, pasi nuk jam informuar tërësisht për të, por më thonë që është një lloj antivirali që përdoret dhe një ilaç tjetër i quajtur Akterma, i cili përdoret për të ulur virulencën e virusit dhe për të normalizuar infeksionin në gjak. Një pyetje për të dy, zoti Dasho, zoti Konduzi, ndërkohë që në një farë mënyre është kritizuar shëndetësia gjatë këture muajve, ose mënyra e menaxhimit të pandemisë, vlen për të përmendur edhe vlera e madhe dhe puna që po bëjnë të gjithë mjekët në këto momente të vështira dhe vlerësimet shkojnë për ta, po përtej kësaj situate, përtej kësaj tabloje. Pyetja ime është, a është vërtet e domosdoshme që të gjitha rastet e personave të cilët kanë para të trajtohen në Turqi, do më thënë, ose në Itali, cilat janë ato rastet të cilat mund të trajtohen në shtëpi, apo edhe në spitalet tona, në pavarësisht asaj që thamë deri tani, do më thënë, është vërtet e nevojshme që në çdo lloj, që me simptomën e parë të gjithë ata që kanë mundësi të marrin charterin dhe tikin, apo duhet t'i japin edhe një shans, ndoshta edhe, do themi, sistemit pavarësisht. Dasho? Sepse në fund të fundit mjekësia është bazuar edhe mbi besimin. Pra, kjo të regon se sa pak i beson qytetari e qeverisë së vetë. Pra, në qofë se ne shëndetin tonë ja besojmë një sistemi shëndetësor, ne sigurisht që duhet kemi bindjen, se ai sistem do të kujdeset për ne si që duhet. Por, ne kemi raste flagrante të kujdesit me cilësi të dobët. Të gjithë i lidhin këto me mjekët. Nuk është mjeku. Mjeku është një halkë e sistemit. Është halka më e rëndësishme, por mjeku nuk është ai i cili ofron kujdesi vetëm. Ka ikur koha e mjeku të 200 viteve më parë që brifte me një çantë dhe aq i duhej të ofruar kujdes. Sot në radhë të parë kujdesin ta ofron sistemi shëndetësor. Nuk themi kot sistemi. Sistemi është ai që të ofron kujdes, ai që harmonizon burimet njerëzore, financiare, materiale, teknologjike dhe i vendos ato në funksion të mirëqenjes dhe të shërimit të pacientit. Ky sistem në Shqipëri ka rënë. Ka rënë ky sistem sepse askush nuk u kujdes për këtë në këto 7 vite. Në këto 7 vite u kujdesëm për të lyer godinat, u kujdesëm për të ndërtuar programet të veçantë të cilat u ndërtuan në partneritet me sektorin privat. Është një ide e cila shumë vende e përdorin, por tek ne kjo ide kaq e dobishme u implementua në mënyrën më të keqe të mundshme. Si puna komunizme. Edhe atëherë kur këto programe bëjnë sens nga ana klinike, sepse ka padur kolegë të nderuar dhe në Ministrinë e Shëndetësisë që i kanë përzgjedhur siç duhet, por zbatimi tyre ka qenë skandaloz, ose me çmime të fryra, ose me kontrata të pafavorshme për sektorin publik. Dhe sot e kemi një situatë kur sistemi shëndetësor po përdoret si një lop për të miel në funksion të një grushti oligarkës dhe të një grushti njerëzish të cilët po pasurohen dhe një sistem i cili rënohet dita ditës. Pra, nuk mund t'i besoj qytetari këti sistemi dhe kjo është kriza e besimit është baza. Po ta keni vënë re, të gjithë ne që flasim, askush prej nesh nuk flet kundër kolegëve. Natyrisht, flasim kundër disa kolegëve, sepse përmendi gazetari nderuar çarterat me çmime të ndryshme. Po, çarteri një çmim ka ndryshon kur mjeku ose kur një person në administrat mundohet të vendosi tarifa edhe për veten e vetë. Dhe çarteri nga një çmim i caktuar fillon dhe i shtohet 2000 apo 3000 apo më shumë euro për atë trajtim. Pra ka dhe mjekë të tillë, po këta janë përjashtime, nuk po merremi me këta. Ne merremi me masën e madhe të mjekëve, ata që i kemi parë të sakrifikojnë nga mëngjesi deri në darkë dhe të mbulojnë edhe fajet dhe mangësitë e sistemit.
edhe një herë përsëris, mjekësinë nuk e bëjmë vetëm ne bluzat e bardha, mjekët që mund të punojmë ka raste edhe 24 orë në shërbim të pacientit. Mjekësinë sot në shekullin e 21 e bën sistemet, e bën teknologjia, e bën medikamentet, e bën njohurit, të cilat mjekëve shqiptar nuk janë vënë në dispozicion gjatë pandemisë. E përsëris edhe një herë shembullin e kolegu tim, më erdhi mirë që dhe gazetari e përmendi para në intervistë në ndërhyrjen para ardhse në Turqi nuk është se ofrohet nuk ke çfarë ofron për Covidin në një shërbim i cili të jetë super i komplikuar me përjashtim të ECMOs që vjen në fazat e fundit të jetës dhe efektivitetit të cilës natyrisht që ka efekt për të shkurtuar jetë, po kosto efektiviteti mund të jetë shumë i diskutueshëm. Shërbimet e tjera janë shërbime standarde të cilat nuk kërkojnë asgjë më tepër veç se organizimin sipas parimeve të një sistemi shëndetësor që funksionon bazuar mbi evidenca, bazuar mbi sistemet e referencës dhe jo bazuar mbi ç'organizimi në Shqipëri. Në Shqipëri ende vazhdon të përdoret urgjenca mjekësore. Çudi, asnjë vend i botës nuk e përdor më. Nuk ka nevojë, është mjeku familjes, është spitali rajonal, është spitali terciar. Në këtë mënyrë duhet të funksionojë sistemi referimit. Sistemi ynë i referimit është ç'organizuar, është ç'orientuar dhe jo vetëm që nuk i shërben pacientit, por ka krijuar një diferencë të jashtëzakonshme midis pacientit dhe kujdesit shëndetësor. Pacienti merret nga familja, futet një spital terciar të mbipopulluar dhe natyrisht që kujdesi shëndetësor që merret është lë për të dëshiruar. Edhe një herë përsëris, mjekët, infermierët, kolegët tanë po përpiqen dhe po mbajnë bikurizat e tyre kusuret dhe mangësitë e një sistemi që fut ujë nga të gjithë anët, por është e pamundur në shekullin e 21 që mjeku të kompensojë të gjithë këto mangësi të jashtëzakonshme që sistemi ynë shëndetësor ka. Zoti Guduzi, do doja t'ju bëja një pyetje në fakt që ishte në një eventualitet tjetër. Supozojmë që ju merrni pushtetin në 25 prill. Dhe supozojmë gjithashtu që drejtues Partisë Demokratike, punonjës, pushtetar lokal të saj infektohen me Covid. Do i lejonit ata të kuroheshin jashtë? Dhe a do t'jeni ju prova dhe përgjesit edhe viktimat dhe subjektet dhe objektet e sistemi shëndetësor për cilin ju jeni mandatuar të drejtoni gjithashtu? Pyetja ju e shumë interesante dhe unë kur kam dëgjuar që kolegë tanët kanë shkuar për shëndetin jashtë, kam thënë që është normale që një person të kujdes për shëndetin e vetë të gjithë të kërkoj zgjidhje kudo që mund tjetë. Por, është jo morale që të gjithkohës ti jesh i ngarkuar për përmirësimin e sistemit shëndetësor, për shëndetësinë shqiptare, dhe kur vjen momenti për shëndetin tënd, jam mbath jashtë Shqipërisë. Pra nuk është morale fare. Pa llogaritë privatën këtu. Në këtë drejtim, më lejoni të them, nisur edhe nga atë që çfarë tha zoti Grori dhe i uroj shërim babait të tij, sa më shpejt, të plot, nisur nga atë të them që cilësia e shërbimit shëndetësor në Shqipëri lë shumë për dëshiruar. Pse themi e shërbimit shëndetësor? Sepse siç e përmendi kolegu Dasho, trajtimi i pacientit bëhet në sistem. Dhe që të kesh një shërbim shëndetësor cilësor do të thotë ti bësh pacientit gjën e duhur atëherë kur ka nevojë ai. Këtu nuk po ndodh kjo. Këtu për shembull spitalet rajonale janë jashtë funksione. Dhe Ministria e Shëndetësisë thotë ne do t'i hapim kur mendojmë ne, thotë sipas skenarëve tonë. Ndërkohë që më lejoni të them që ka dy javë që ambulancat qëndrojnë në radhë me orë të tërë në oborrin e spitalit infektiv dhe Saukut. Vetëm dje kanë qenë 10 ambulanca në radhë në Sauk për të shtruar pacient. Dhe një ambulancë i mbaroi oksigjeni dhe ka shkuar nga Sauku në infektiv për të mbushur me oksigjen dhe do kthehej mbrapa. Vetëm par dje janë shtruar 45 veta në urgjencë dhe vetëm dje më lejoni ta them masë nuk është lajm, është lajm i trisht, them që ngjesh kanë humbur 10 persona brenda një dite. Dje në Sauk. Edhe për shkak të kësaj largësie në kujdesin shëndetësor. Një person nga Tropoja apo nga Saranda duhet vinë në Tiranë të marrë një shërbim shëndetësor të specializuar, ndërkohë që spitalet atje në Tropoja apo në Kukës apo në Sarandë apo në Vlorë nuk janë vënë në funksion, apo në Shkodër nuk janë vënë në funksion. Ne e kemi thënë këtë që fillim si specialist të sistemit shëndetësor, unë zoti Dasho, por më lejon të them edhe në Gusht kur ka qenë ekipi specialistëve italianë, jo kanë sugjeruar qeverisë shqiptare këtë. Vendosin në funksion spitalet rajonale. Po ka pasur në fakt trajtime në për spitale rajonale për pacient me Covid? Atëherë ka patur trajtime dhe aty vim pasaj të çështja e kolegve tanë mjekve të cilët kanë bërë betimin e Hipokratit dhe nuk mund të lënë pacientin pa një shërbim dhe i kanë mbajtur në urgjensë.
Dhe kjo ka qenë informale, jo ligjore, sepse ligjërisht ato nuk duhet trajtojnë pacient me COVID, duhet të sjellin në Tiranë për trajtimin spitalor. Kjo është ana tjetër, sepse në Tiranë janë të mingërkuar. Në Tiranë janë mingërkuar. Ato që thanë në Turqi, pra nuk do të jenë disa vetë në dhomë. Gjithë ky komiteti teknik nuk e menduan që po të fute gjithë Shqipëria, gjithë i presion në një gjyp të vogël si Tirana apo si infektivi, do mbingarkohej. Nuk e menduan. Çështja që ndron që në atë komitet ekspertëve mungojnë dy element kryesor që duhet të ishin aty. Duhet të ishte një planifikues shëndetësor, që gjithë ato masa që merren thoshte prit si do zbërthehen në nevojat e përditshme, dhe mungon edhe një person që i jep edhe faturën nga mrapa. Pra, personi i fondit sigurimit të ndryshëm kujdesit shëndetësor që paguan shpenzimet. Se këtu është bërë si punë e familjes, si baba punon gjithë ditën dhe nëna sjellin të ardhurat në shtëpi dhe kalamajti shpenzon si të duan pa pyetur nënën dhe babën. Sepse sot sistemi shëndetësor financon fondin sigurimit të ndryshëm kujdesit shëndetësor. Ndërkohë që të tjerët shpenzojnë lekët pa pra kjo e gjithë kjo tollëvoji që po ndodh, ku kush e paguan pacientët shqiptar me shëndetin dhe me jetën e tij. Ashtu si shta zoti Grori në Turqi dhe në spitalet e tjera, ajo që bën diferencën është kujdesi shëndetësor i përditshëm. Këtu në Shqipëri ka një infermiere për 10 pacient. Ka 5 pacient ose 4 pacient në një dhomë. Ka presioni oksigjeni nuk shkon aq sa duhet. Pra të gjithë këto elemente janë elemente që në të tërën e tyre përbëjnë atë që quhet kujdesi shëndetësor aty në spital. Dhe më lejo të them edhe nisur nga zoti nga eksperjenca e zotit Grori që dhe protokollet që kemi ne janë protokollet e prapambetur, nuk janë protokollet e përparuara që ka Turqia. Të cilët zimapi për shembull është një nga barnat që është përdorur me sukses, se është përdorur për kundër artrit dermatoid dhe është përdorur me sukses trajtimin. Në Shqipëri nuk e përdorin. Antivirale remdesivirin i blejnë vetë qytetarët. Me lekë, edhe të shtruan spital i blejnë me lekë. Po sigurisht. Pra, e gjitha kjo, urdhëro? Është e vjetër kjo, jo vetëm për Covidin, po për çdo gjë i shtruan në spital blen vetë ilaçet. Pa diskutim, por kjo është një situatë e cila nxori e thashë edhe një herë në pa, qytetarët e panë e pa mes tyre dhe e provuan. E provuan në kurrizin e tyre prallën e shëndetësisë falës. Sa tani këtë politikë. Jo, dhe mbi të gjitha braktisjen e atyre të cilët merren pikrisht me hartimin e këtyre politikave dhe supozohet të jenë këtu pikrisht në ditët e vështira. Kjo është gjëja që mendoj. Me lejoni të jap një shembull si e motivon bota mjekun për trajtimin e të situatë. Në Holland, për çdo pacient që ka të regjistruar mjeku familjes, mjeku familjes ka një regjistër pacient, i jepet 10 euro shtesë dhe për çdo orë jashtë orarit punës që punon i jepen 15 euro shtesë mjekut familjes. Aty është barriera kryesore ndaj gjithë situatë. Ndërkohë që te ne mjeku familjes nuk konsiderohet vinjë par, nuk i jepet shpërblimi 1000 euro siç i jepet të tjerëve, infermierëve nuk i jepet ajo bonusi 500 euro siç i jepet të tjerëve, por ato shikohen si ushtar të rëndom në terren që mund të vriten apo mund të priten si të duan, por nuk janë ndjen asnjëri. Zoti figurative. Un kam vetëm një pyetje shumë të shkurtër dhe të fundit për zotin Dasho të natyrës praktike. Ditë dëgjuam që shpërtheur një bombul oksigjeni, a duhet kemi kujdes të veçantë për përdorimin e bombulave të tilla duke qenë se shumë nga ne e kanë bler ato në raste rreziku për koronavirusin? Një këshill ndoshta nëse e gjeni me vend për ta thënë. Jo vetëm bombola, unë para disa ditësh u publikua në rrjetet sociale një video që tregonte për burimin kryesor të oksigjenit pranë spitalit infektiv, ku punëtorët që ishin duke bërë furnizimin e impiantit kinin cigare në kohën që bombola furnizon. Në qoftë se ajo qoftë largë i femine në Shqip, do të ndodhi një shpërthim, ajo rezikon jo vetëm që sotën dhe pacientët, po të gjithë lagjen në theqarkë. Pra bëhet fjalë për një situatë dhe ku ne sigurin në sistemin tonë shëndetësor e kemi në nivele... Jo vetëm në sistemin shëndetësor, flasë edhe për bombulat që i disponojmë privatisht në për familjet tonë. Në rast të parë, është fatkeqësi që të arrim në pikën ku qytetari të mendoj të marrë një bombul 1000 euro dhe të blej pastaj ajrin me para 100 euro në ditë. Pra është fatkeqësi që kemi arritur në këtë pikë. Qartë. Po të kemi pasur që para 4 muaj shkushton të 100.000 lekë vjetra bombulë oksigjenit dhe kështë stoka i zotëria. Pa logaritur dhe stoqet e pa fundme me ilaqe që po pastrojnë tani me premtime dhe me trëmbje Covidje. Prandaj ne jemi duke dhenë antibiotikët si karamele, prandaj ne jemi duke rekomanduar testet laboratorike dhe faturat prej
20 apo 25.000 lekë është të reja, sikur nuk janë asnjë gjë. Prandaj ne jemi duke rekomanduar skanerët 2 ose 3 gjatë dekursit të sëmundjes pas një lloj indikacioni mjekësor. Pra ne në pandemia ne shikojmë dhe është normale të shikojmë anën shëndetësore të saj dhe dëmin e madh që i shkakton shqiptarëve dhe që po edhe po manipulohet që shumë keqja, sepse dalin kryeministri, ministri edhe pretendojnë se jemi në vendet me më pak vdekje, kur në fakt shifrat e instatit vetë treguan se kemi 4 herë më shumë vdekje nga sa raportojmë. Pra raportojmë 200, po duhet jemi 800 dhe na vënë në listën e vendeve më të prekura në botë dhe me vdekshmërinë më të lartë në botë nga Covidi, por kjo është tjetër histori dhe prandaj merremi me shëndetin, sepse po ndodhin katastrofa shëndetësore. Por nuk duhet të harrojmë katastrofën ekonomike. Falë, se mos t'i quajmë krime këto? To janë krime, po është, kjo është krim, nuk diskutohet që ka, është në përmasa dhe kriminalitetit, sepse në qofë se ti me, në përmjet protokolli, si që tha fare mirë kolegu Koduzi, mund të shputosh jetën e një personi, po vetëm sepse nuk ke vizionin, as të mbledhësh një grup specialistësh për të hartuar një protokoll për të qenë, dhe jo si protokolli që ka dalë së fundmi, që ka edhe emra komercial, pra që tregon se ku duhet i blesh. Apo, nuk shesin paracetamol, po shesin në variantin efervescent paracetamolit që sepse, ka emri që mos t'ia përmendim si bëjmë der. Janë skandale të cilat këto hyn pasaj tek ato që duhet shikojnë abuzimet dhe në sensin e dhe në sensin e na siç e thatë edhe ju në sensin ligjor. Por nuk duhet harohet fatura e jashtëzakonshme ekonomike që po i rëndon qytetarit shqiptar. Të bësh një test sot është 100 euro. Në qoftë se testi është test PCR-i, është normë fitimi prej ndoshta 3 ose 400%. Por në qoftë se është test antigeni, kjo mund të ketë një normë fitimi deri në 1000 apo 2000%. Na po bëjmë fjalë për një popull i cili është bërë prej spekulantëve të çdo lloj forme, që po paguan rreth 15 milionë euro në muaj vetëm për testimin. Ai shifrat që tha zoti Koduzi janë shifra të vërteta, janë shifra të cilat i referojnë kontrollorët e udhëtimit në Rinas, që i kanë vënë emrin charterit e quajnë Shefqet Ndroqi, për analogji me emrin e spitalit, sepse është bërë ashtu sikur se ambulancat çojnë pacient në Shefqet Ndroqi, avionët charter marrin për ditë pacient nga terminali i charterave. E vërtet. Pra është krijuar një situatë e cila po i rëndon qytetarëve shqiptar në muaj nuk gaboj kur them, sipas llogarive të mia, disa 10 milion dollar në muaj sigurisht. Është fatura. Fatur që po e paguajnë qytetari dhe nuk po e paguajnë shteti. Normalisht. Nuk kishin shkuar gjitha ato para për përmirësimin e sistemit. Ti kishin në përxhepa, s'ka nevojë, ti kishin njerëzit në përxhepa. Gorica, një pyetje të fundit për ty, një apel të fundit. A ke në rastin e familjarëve të tjerë me Covid, si do të veproni? Larg qoftë. Familja ime po thonë se ka kaluar gjitha Covidin. Përveç me që ende nuk më ka prekur, shpresoj mos më preke. Gjithashtu do me qëse u përfolë shumë për sistemi e shëndetësisë, para për kishtë do të edhe dhe në diska të fundit që këj sistem shëndetësor ka 30 vite që ka ardhe i tjilë dhe nuk është ndërtuar vetëm 7 vite dhe fundit dhe normalisht është problemi një sistemi tërë politikë që rota të tjilë. Apeli im është kemi kujdes gjithë e cili për vetën për shkak edhe të situatën që ndodhemi, u kanë dhe i pashë që kishë një regull strikt edhe në zbatimin e masave nga në qytetarve, që të në mbatja e maskave dhe distancimin dhe vajtja e distancës fiziken me gjithë e cilin. Ja këto probleme që shpesherën e nga kanë sjellë dhe në situatat tjilë duke mos respektuar regullat e përcaktuara. E qartë. Zoti Gorica, Zoti Koduzi, Dasho, faleminderit shumë të treve. Faleminderit shumë. Ditë të mbarë. Faleminderit juve.